tjera, zinxhiri i gjyqeve nuk ka fund, po shkon në 1.6 miliard euro. Mos të dënojmë veten, mos të dënojmë fëmijët tanë. Varfria është e frikshme, sepse nga vjetë gjersimjet, çdo njeri prej jush, për shkak të çmimeve të rritura, me bordet komuniste, ka paguar 430.000 lek më shumë, se sa një vit më parë për tjetë atë ushqime. Dhe aju, pasim lodhi parat, pasim lodhi me nga rritja çmimeve, 520 milion euro, në vend se t'ja u këthen të ju, t'ja u këthen të qyetarve si që bënë qeveri tjera, ja u dha klientes vetë për nda para me ta. Aju, ju dy tre fishoj çmimin energjisë bizneseve, në një kohë kur Shqipëria prodhoi 2 miliard kilovatorë më shumë se për para, 2 vite me radhë. Por çfarë bën? Zbrazën gjithë verat, 2 vera me radhë digat. Shiten sekserve tyre, ata rishiten energjinë dhe ndalë parat me ta. Ndaj dhe shqiptar t'ikin, të rive, ju rriti mesataren, bizneset, i rënoj me tatime dhe me tatimor që silen me një agresion dhe brutalitet pa shembull ndaj tyre. Faktikisht, Shqipërinë e boshatisi. Në 8 vite janë larguar nga Shqipëria 35% e shqiptarve. Vetëm me djeksat që u gjobisin ju çdo ditë. Erion Velia, Edi Rama, Rakip Suli, plaçkiti 420 milion euro, vetëm me djekësat, dhe ju paguani për çdo ton hedhurina, 29 euro, në minjerën e Floririt, në shartë të Edi Ramës dhe Erion Velisë. Gjoja për t'i djegur, që të gjitha depozitohen dhe zdigjet as një ton. Parat përfundojnë offshore dhe Iran. Të gjitha janë tuajat. Edi Ramën e ka kap të meri. Ndaj dhe vjen flet për qartë. Flet me fjalort pa dejnë. Nuk më vjen keq për ato që i thosht e Rakip Sulit, sepse ai sepse Rakip Sulit e ka një bashkajdutaj, ndaj dhe i thot shtëdoj, por problemi është se ka një djallëzi aty, ai kërkon që ne të harrojmë vjedhjet që ka bërë. A i kërkon që ne të harrojmë se është hajduti më i madh në histori. Dhe të themi se ja si flet, ja çfarë thot, herë magjar, herë gomer, e tjerë e tjerë. Rakipit thuaj ç'të duash. Shko, mëso dhe pak dialektin se në Zaldar vesh gjatit i thonë magjar. Por bashk me Rakipin, po të garantoj, se bashk me Rakipin, do të shkosh aty ku e ke vendin, në burg, në kokrë të burgut, në qeli. Po, se nuk paguim ne për ty, mor zotri. Nuk paguim ne vjedhjet tuja, nuk paguim ne gjobat tuja. Edi Rama, të ka humbur mendja,
kalon nga një takim në një tjetër, i shastisur, një herë të delë për para, të dalin djegësat, herën tjetër të delë Alalabari, herën e tretë të delë Megorigali, Edi Rama, jej pash presë. Në gjoj këta, bura dhe gra, këta janë të vendosur, me 14 maj, me 15 maj, tjenë, habertarët e fitores, lajmëtarët e fitores Partisë Demokratike, koalicionit bashkë fitojnë në bashkë Shqipërinë. Hajde, ngullu këtu me rakipin, rri 30 ditë po deshe, i mundur do largohesh. U bëjë thirje ju, banorve të mrekullueshëm bashkisë Kamzë, të trokisni në çdo port, në çdo zemër, për të bindë çdo qytetar dhe banor të kësaj bashkie, të votoj ndryshimin, të votoj Arjan Hoxhën, të votoj Nishin. Mos harroni se i tmerruar, bëri gjithë çka që ne të mos figuronim, mirë po fati është fatë, atë se e kontrolon vetëm ai që është sipër. Ja ku doli. Ja ku është. Njëshi është fati. Njëshi është fati. Fati që e mjeroj Edi Ramën. Thirje, kudo që i keni të njohurit tuaj, tafërmit, familjarët, farefisin, të bisedoni, të bindni, të ndalni me këta hajna, si këta nuk ka pas toka, këta nuk kanë ndjeja njerëzore.